Një tjetër kantier ndërtimi i hapur në Shkodër është ai në rrugën e stacionit të pompave të ujit të pishëm në Dobraç, për rehabilitimin e rrjetit të furnizimit me ujë të Shkodrës. Sipas specialistëve që po drejtojnë punimet në këtë projekt, tubacioni kryesor i furnizimit me ujë do të shtrihet nga stacioni i pompave deri në një distancë prej 4 kilometrash, ndërsa do të ketë degëzimet anësore për furnizimin me ujë të bloqeve të banimit në këtë zonë, përfshirë Dobraçin, Golemin dhe fshatrat e tjerë, ku rreth 2200 konsumator do të furnizohen me ujë të pishëm. Banorët e kanë mirëpritur këtë investim pasi kanë vuajtur gjatë mungesën e ujit të pishëm. Po ujë herë nuk ka jetë, një. E dyta këtu s'ka pas ujë, as me pi, as me la, as për bagti, as prish, as i gjanë. Ka qenë e shtruar me në asfalt deri këtu aty e poshtë, jo. Kanë filluar që poshtë, që kanë shem rruga, gropa, bon. Kanë filluar nga poshtë e ardhë për pjetë, tu i gërmue asfaltin, tu i bën kanalin, tu i vendue tubat, tu i meremetue me rane me ato materialet që dini këta, si janë specialista për këtë punë, i kanë hiran nga poshtë, tu i ardhë për pjetë, me këtë tubë që janë ka bojnë, jonë ka i plëtsojnë gjitha gjonat për këtë zonë, edhe jena ka sigurohen edhe me ardhë njerëzit, edhe me dalë, edhe me shku, edhe me arrit jetën normale, si gjithë kënë në lagjet i rregulluar të rrethit Shkodrës dhe të rretheve tjera Shqipënisë. Zbatimi i këtij projekti në Shkodër është mundësuar në kuadër të programit të Bankës Gjermane për Zhvillim në bashkëpunim me qeverinë shqiptare për infrastrukturën e bashkive. Në rastin konkret, ky investim që përfshin bashkinë dhe shoqërinë rajonale të ujësillës kanalizimeve Shkodër arrin në 9.199.000 euro me afat zbatimi sipas kontratës 550 ditë.